Mesnatat e të gushtit ishte e kopshme për Hamdit e Lakun dhe bashkëshorten e tij si dhe dy fëmijët. Pasi që kjo natë u amori atyre gjen më të vlefshme materiale që ata kishin në shtëpi. Zjarri fshiu dhe dogji gjithçka që kishin në shtëpi. Por fati madhjoni është se mezi shpëtuam të gjallë, u shpreh zonja e shtëpisë, miria e Laku. Ajo thotë se me kokë kishin telefonuar zjarrfiksit dhe policinë, por se sipas saj, intervenimi i zjarrfiksëve ishte i vonshëm. Kjo ka qenë veç një kohë shumë e shkurt për shkak të ndrimit të poçit elektrik në banjo. Po ndrimi u bën ka ora 10, kjo ka fillu ka ora 3 e mëngjesit. Gjithçka kjo ka fillu për një kohë shumë shkurt për shkak të kushteve të dobta ekonomike që kemi pas, nuk kemi pas shtëpi, me thonë shtëpi, po shtëpi siç peshin edhe vet, gjithçka u kanë me drasa, gjithçka u kanë që u kanë material djegës që për një kohë shumë shkurt i ka marrë, shumë thonë edhe flaka gjitha. Peshin edhe vetë që ka met vetëm morët e gjalla absolut tjetër. S'kem një qka me shtu. Sa antarë të familjes jeni edhe në shfa kushte jetoni? Jemi 4 antarë, 2 fmi i kemi. Shoku punon taksis. Unë për momentin jam vetëm sezonal. Kushtet peshin edhe vetë, s'kem qa me folë ma. Po, zjafikës kanë arritur në kohë të ashtu e në zjane? Jo, jo. Për një kohë shumë vanë kanë mujtë me arritë. Do shta si kur të kishin ardhë me kohë, në përmasat e zjarët janë kanë vetëm në pjesën e banjës, për ndryshe, kjo dhe me thanë që vënesa e ty në ka arrit që më shkatru gjithë shka. Për momentin, a keni strej, ku të qëndroni? Për momentin, jemi krejt jashtë, nuk di që faqë gjithë dhe du t'japim vitit. Keni kontaktuar me organet po, komunale? Po, kemi kontaktuar, sot ishën më në gjezë, sa do të marrin atas, nuk në adhanë shumë shpresa, po shpresojmë në ashta që diçka do të arrit. Hamdiu punon si taksi dhe ka shumë të vështirë sigurimin e bukës e gojës. Në fytyrën e tij shihej mërzia dhe pikëllimi që e kishin kapluar atë. Ai tregon ngjarjen me të tmerrshme që kishte përjetuar ndonjëherë, por përsëri thotë se kanë pasur fat që i kanë shpëtuar anëtarët e familjes. Do më po shihet që u shkatru gjitha. Për momentin nuk kem kushte, unë punoj si në radio taksi. Presëm shpresa tash ti prej qytetarëve të Prizrenit, miqve dashamirëve. Kjo ka ndodhë një aksident ditin e djeshme, 3 mëngjesit, gjithë shka ka përpëndur më në 10 minuta. A ka qenë dikush me vizitu pas djegjes shtëpis? Pas djegjes nuk ka qenë asë një, përveç institucioni policor, ka bajnë qizimin, fotografimin, edhe ma të tërkosh. Ne sot ishim në drejtorin për punë dhe mirëqenje sociale dhe diskutuam me zyrtarët për një ndim që dimri mos të nazër në rrugë. Dhe papkul mbi kokë. Tani ai thot se ka mbetur jashtë me shoqen dhe dy fëmijët e tij dhe shpreson që të gjendë njerëz human që ta ndihmojnë që të sigurojnë një strehë.